doli. Mi mbrëma miq të alarmit, ju uroj një ditë të mbarë, keni kaluar një ditë të mbarë, po një sekondë. E rregullova. Nuk po hapet. E di çfarë donte të bënte Armiri. E din të gjithë. Për të evituar atë lëvizjen time shumë sensuale që Armiri e bën gatal. Po ishte bllokuar pra. Jemi në vështirësi ekonomike, miq të nderuar. Mi mbrëma një. Mirë se erdhat. Edhe mirë se erdhët, edhe kjo hat. Jepi tani po. E lubrifikova unë edhe fërfërti. Jepi tani, u do. Ja, vetëm për ty dash dy herë. Ndodhemi si thua, në kufi. Se në shpinën e varet nuk zihet me gojlitarin, në kufi ndodhen edhe dy nga të aratisurit. Si qyra ka ardhur ndim policia greke, një e kapën greket, pritet të kapin edhe dy tjerë. Nëse edhe ta kapin nga halli tyre, se thonë, po na vin këtu, nese. Dy tjerët janë ngrirë në dobor. Jemi në kufit e varfris, pra, kemi qënë duke u mbytur, dhjetori ishte skenari grek gati-gati, po që qyrë kriminalisti thotë, dolëm. Ja, po, kemi dal, ja kemi hedhur dhe është i bjem sirenës. Unë kam ca borgje prap. I këtë falme. O, do me pagua edit. Jo, nuk ti paguim, po thujem ka thënë Armiri mos jep. Jo, do me pagua edit, qëne ti më, qëne ti. Do paguim për gjithë. Aji ka marë borç që të teci ekonomia. A, okej, shumë mirë e ka përë. Mirë, po më përqenë shumë tha mënyra e të menduarit. Ta kam të reguar të personetën? Jo, me Benin? Me zërpres. A, dhe kam të reguar Anje, se më duke se kam të reguar në këtë emision. Mirë, nuk është mirë të përmëndësh Anje, ku ka marë dërrum. Mirë, si është Anje, si djetë mirë. E para, unë jam tip gjeloze, e dyta... Pa, s'karën si gjithë. Jam gjeloze, si gjithë. Edhe ne kemi qënë. Pyet mësusja Benin e vogël. Pa. Benin, thotë. Sa bëjnë 3, heqim 1. Amër Beni, tha 3, heqim 1, tha se do pysë dhe tjerët. Po, amër Beni, tha, në një pëmë janë 3 zoqë. Pam, gjatë gjatari. Një vre, tha, sa ngelen? As një, thotë Beni. Si as një, tha, ikë në zyshta se kanë frikë. Po, jo, amër Beni, tha. Një, tha, vritet, 2 ngelen. Në gjitha të dhe, më përqenë mënyra dhe të menduarit. E shpjekoj zysha, i pytin dzonësit, andë i këti, në fund fare, thot Beni, me le zysh, të të bëj një pytje, urdhro Beni, tha. Janë 3 grata pa anakullore. E para e thith, e dyta e dëpin, e treta e kafshon. Kush është e martuar? Ajo që e thith, tha zysha. Ajo që ka unas, tha, me gjatën përqenë mënyrë edhe të mënduarit. Dhe në rrasin konkret, ne nga pëlqenë shumë mënyrat të menduarit të zotit kryeministë. Shumë edhe mua, shumë. Po disa nga pëlqenë. Shumë. Pse do thonë ju, se që nga koha Robin Hoodit, nuk mba e mënd që të kishtë thënë një kryeministër formulën, do t'i marë të pasurve, të japë të varfërve. Pa. Ka vajtër në Rumani. Mirë. Në originën e vetë, andi është vle është. Nuk e di, a vla, motor, nuk e dim në, dhe se më që hymë këtyre. Vla, vle, vla. Po shënë si ka dhe, është në originë të ardhë. Jo praj, lam praj, se u diskutu dhe në parlament. Jo te pelenës, kjo shef rendi, jo këshu. A, nuk e di. Po mimë me rotacionës edhe kjo. Kusë ishte te pelenës? Një, gjusë me policisë. A. Një herë, këshu pas e rotullohet harta dhe del... Ndryshon pozicionit, se të lute. Ne të Shqipëris mes me as njerë. Ne ngellëm vënd në mëra. Ju jeni ajo këmba kompasit. Po, ta mam këmba kompasit. Edhe po thonim të ndërruar miqë. U takua me kryeministin e Rumanisë, i cili më përqeju shumë, se kishtë të njëti në sfond, jo, së shpink, si ka kjo, vjollë, si ka partija socialisë? Vjollë. E. Purple. Do dhe në, e kuqe për sëshë. Dhe të themi. Mavi, gjyrë mavi. Mavi, pa jo mavi i thonë bluzë turqisht, ta kryeministri ish Berisha. Ish kryeministri Berisha. Lila. Hë, Bordo. Po si e rrasme. Kur të rrep dikur shumë që të meni një gjyrë mavi. Pamba, si këshu që të bëhet syri këshu, mundet, mundet. Rraf me vaj me u, thonë, dhe të themi. Dhe po flistin. Dhe kryeministri, homologu, rëmë mund po thoshte që jemi të kënaqur, dhe për krajnë dhe këtje. Kryeministri unë tha këtë formulën magjike, se si do e percepton aji dalje nga kriza, edhe si shumë shpejt. Ja marim të pasurve të ja japim të varfërve. Më duket se do të ja merim të varfërve dhe dhe ja shpërndanim po të varfërve, ta ndjekim. Kryeministri Rama tha në konferencën e përbashkët për shtypë se Rumania dhe Kryeministri Ponta janë një shembull i mirë për të ndjekur si për integrimin ashtu edhe për te kalimin e krizës ekonomike. Unë e të shmoj shumë këtë shembull që... A përqesë partë e multa që të ekzemplu? Kryeministri i Rumanis jep duke treguar se... Arëtënd?
jo vetëm është e mundur, por posibil. Është plotësisht e mundur që krizat përballet me sukses, jo në kurrizë të shtresave më në vështirësi, po përkundrazi, duke i lehtësuar ata që janë më në vështirësi dhe duke mundësuar rritjen ekonomike të vendit. E gjithë pyetja jonë, se jemi shumë dakord me këta. Do, a ishte një pyetja, ajo, se duhe marrin pasur, po me që në Shqipëri, dita ditës ka gjithmonë më pak të pasur, atëherë bëjmë pyetjen tjetër. Si mënyrën duham ne? Procesin duham ne? Ata e di a i tani, zdo... Po duham të adim dhe ne? Po nuk e drejti të pyetës është tani, a i është kërministër, vendosë a i e di a i. Themo se pyet Rumuni, se thotë si, ju si e keni modelin, po se ne, ja për këtë, ka shkenstarët... Ose pyet ju Rumuni? Nuk e pyeti, jo. Jo, thad, kam ose edhe kam prerat pjesë. Kam se të të pyes. Edhe mund të kem prerat pjesë, e ka pyet Rumuni, po... Edhe ka thëna i kushtë e di që më pyet. Po i politikën të gëvëndi jo, të gëvëndi i me di unë. Ishte shumë thjesht me dy fjalë, do me thënë, duke letësuar të varfrit. Mi po këta të varfrit, prandaj quen shtresa në nevoj, sepse jam deri këtu në nevoj. Kështu që, qapë në gjitha sense deri këtu. Sa do t'i letësosh, nuk është puna t'i letësosh pak, është puna t'i letësosh ekonomia. Këte ka me t'i gjuar. Pse e bën tërë? A i ka një mendim se si net në nxjerrin nga kriza, ti do thuash mendimin se dëgjova. Po punë madhe ndërro. Po më ngrenë nervat. Nastradini e rritë të nipin para se të thyen dhe shtëmbën. Se po të thyen dhe thë shmlerka. Shpunka, e po mjetë. Unë jo se do të arra. Po po i them, dy fjallë si dasha mirës që jam. O, armi, edhi... Si një votus potenciali Parti Socialiste. Oh, po. E deklarove. Po në të ardhme, them, potencial. Do me thëmë, në qovë se e shofim që ngulen mirë edhe për 4 vite të tjera, pse mos votojnë haptas? Kryeministri i Rumanisë ka të drejtë që e priti sepse ka hyrë në Europë. Ndërsa ne nuk kemi hyrë akoma, po Basha thotë që duhet hym. Po nisimi ka të ndisë, mos të apresi asë Rumania, që janë këtë brotë shkulla. Me që thotë për zotin Basha, nuk isha ndërmon të ashtroja në këte emision këtë zitem, por me që doli... Këshu këtë? Është shumë e rëndësishme faktikisht që kryetari i opozitës, kësaj opozite që po e shohim dita ditës, e më të fuqishme. Po shihni po shkon në themelët e shtetit, për çdo hap që bën opozita, kjo qeveria është opozita ballas. Për çdo lloj veprimi të keq. Megjithse, për momentin nga reagimi i opozitës duket që qeveria ka punuar mirë. Vetëm dhe një shkëmbim batutash në parlament. Ma, për që vetë pjesa e dhjes lekut... Nuk... Ajo ka qenë shumë. Aty, palokën e pashë me një sy tjetër, nuk disi të... Unë edhe leku fillova ta shohë me sy tjetër. Për jësë vërtetës. Të pëlqeu leku falcëm. Munë e veri 20.000 lekëshi. Atëherë të nërruar miqë. Pa. Kryetari opozitës. Me pushtetin e ti si kryetari opozite, në i farë mënyre i shku lëdhëmbët bashkimet europianë. E thotë, o pranoni këtë vënd, tha. O sot o kur. O keni punë me mu, e para. E dyta, për hirtë interesave kombëtare, është gati ndërruar i kryetar i opozitës, të bashkëpunoj edhe me qeveri. Pavarësisht se kjo qeveri. Është onë nëne, onë nëne. Do me thëmë, Europa le të mbylli një sy për hirtë të kësaj opozite dhe në shqiptarve, se për hirë qeverinë, për qefe? Kishte pra të, s'kishte për të marrë kurrë. Pa, lanet pra, lanet. Le të shojmë, se sa të mirë jemi ne dhe prandaj duhet të na ashtu, na fusim bëhe, e sa të poshtër ja këta tjerët. Ndiqeni. Ne duam që në këtë fazë, në prakt vendimit për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë, Europa të marrë prej nesh një mesazh të qartë nga opozita dhe qeveria shqiptare të unifikuar dhe në bindjen tonë të drejtë. Mesazhi është ky. Shqipëria e meriton plotësisht statusin e vendit kandidat. Shqipërisë duhet t'i jepet statusi i vendit kandidat. Shqipërisë duhet t'i hapet drita jeshile për hapin e negociatave për antarësim, si hapi që vjen pas marjes së statusit. Pavarësisht se si opozit jemi përfshirë në një betejë ballore dhe pa kompromis me qeverinë që kërcënon ditë për ditë kolonat ekzistenciale të demokracisë dhe shtetit ligjor, nuk ka patur e nuk ka arsye të forta që ky status të mos jepet Shqipërisë për faktin se ka patur deri dje një opozit
që sot është në qeveri, që nuk është anti-europiane deklaruar, por që ka vënë dje në opozit dhe sot në shumic interesat e ngushtat pushtetit mbi interesat e integrimit duke shkelur parimit e Europës. Se pavarësisht se ata janë anti-europian, por nuk duken, se pavarësisht se kanë shkullur themelet e demokracisë, të shtetit ligjor, Europë, mos shiko ata që janë fund-fundit qeveri, në shiko ne, që jemi opozite mirë. Ajo po na mban. Nejse mo. Shte shumë e bukur kjo e bashkës. Shumë ka shkuar gjithmonë në Shqipëri. Ne jemi të bardhët, zinti janë këta të tjerët. Gjithmonë. Ore, gjithmonë personazh negativ drejtohesh nga unë. Qa keme mua njërë? Se se këtë. Po se mos kam këtu unë. Ta një këtë fatëra, më prano Armir. Më prano kështu si që jam. Po të marë si shumë, mos bo kështu. Po si shumë, po të marë. Edhe po të marë për shumë të mirë, për politikë. Ke patin tjetë trendi në një artist, ke parë në një artist shqiptar, më thuj një artist 20 vitet e fundit, që ka ndojtur 2 orë live. Ska, nuk bëhet fjallë, në një televizion. Ja, vetëm unë. Edhe Skorpion, sa të kur erdhën, vetëm një orë lanë me traspetu. Senjori shte Elita 5. Kush? Këndohar me Skorpion, sa. Nuk e di, se më. Atere, më bajë më ndurë. Në kam qenë një vogën, mirë pra. Atere, si që alë në qojtë e kolegja, kur bërëm lidhen me edicionën informativ... Do vlasën për atë që më ndryshoj mua mëndin për të emision. Ndërkoj që besoj që ka ndryshuar mëndin edhe shumë shqiptarve, sepse deri më sot ndërruar vlezër e motra shqiptar, është përhapur një si, si të themon, si tip tabuje. Stili, stili, si të që taktike. Edhe këshu le ta themi. Bravo, kjo është fjela me sak taktik. Jo gjysori, është i pavarur, nuk merim me gjysorin. E miru morëm ne. Qëto nga gjej? Ja do bëkemi pak burë, po Dajana që e soli, do të përpiqemi gjithë të ta mbrojmë, sepse kjo e soli temën. Me thëmë drejtë, unë do fute Shamburg me gjithë shef, më mi mburë kështë sa tjetoj kotë pa lidhe e kështë. Po, po. Edhe pasaj kushtë të mbandë në ty kur të aratiseshe. Se do të vinde një pjesë e forsa Verenea me urdhër, dhe gjithë do të qoshin nga shpia me qef. Ua, Verenea! A, dhe Verenea, dhe ruar. Ne kishim këtë historin e një zotrije. I cili, duke e cërë rrugës, pam, një makinë tu. E bën nga mosha ime, e bën gjithë. Ta kuptoj unë më mirë. Edhe po. Ja. Pam, bia i zotri janë to, rinja 9 ditë spital. Ty ditët e pare, ishi mjallë të sheqerë gjithë, dhe shpirti zemë. Ndë kuj ju sekuestrua mjetin. Pa, normal. Që në momentin e aksidentit. Pa, se ka dhe një episod tjetër që aji zemër miri që e përplasi, e mori dhe në makinë dhe e qojnë spital. Do më dhonë, u prishe dhe s'kena aksidentit, li ta themi këtë. Ah, okej. E qojnë spital, që shpiti që më që ke nevoj kërë, më regullë gjitha, po ke. Mirë. Pas ka shumë burë zotri. Shumë. Kurë, na e thrasin gjyqëtë. A, këtë të të? Po ti tha, more, po ti e fajtori, vërtet fajn mund të kjetë aji. Gjyqë se ka thënë akoma në gjyqë. Fajnë aksidentit dhe mund të kjetë aji që të karën. Po ti s'ke patur patent. U dalë më zotrisë është 29 kubik. Kujtë atë të di? Kujtë atë të 29 kubik? Hapi galot këto. Tak foto direkt 120. Se moj që e knajsine me mikës. Ti dojë që onda shikoja dhe të qeshja. Jo, jo. Sa vëmëndi do. Po jo, më nuk është puna e kësaj. Se përndaj dalim televizor që të kemi vëmëndi. Për qa dalim? Unë thashtë të pozitivim halët e njërzve. Vëmëndje? A, të dy. Mos, iga unë. Së kodri. E moqe edhe stinë e mimikës. Pse të thonë jo? Sepse, ne gjysht i zotris, i thanë që e mashtrus, do thonë, na thanë ne, po ne si shim pa, ne ishim dëgjus, në zorë në kamerë dhe thanë, kjo është mashtrus, nuk kanë ndru motori, do me thënë, pak nga pak Arjana që ishte në gjysht, filloj të spostoj të ditë se kishe frit nga i pandeurit. Duke si dele, po ishte ujkë, si pas gjyshtarit. Nese, të ndjekim, pjesa e hapjes së seancës, ishte që, do thënë, kërkon dhe përjashtimin e avokatës e cila nuk ishte paraqitur, nuk ishte paraqitur, nuk njëje, nuk ishte kontaktuar klientin e vetë dhe kishin arritur në seancën e fundit. Nese, ndjekim vazhdimin. Televizioni Ora News ka bërë një kërkesë për të pjesë marrjen në gjykim. Ju e kemi trajtuar në emisionin, zonë? Ne kemi trajtuar në emisionin Alarm, ku zotëria... Ju e dini që ka dosja brënda që jemi në Armirin dhe... Ju e dini që ka dosja brënda që jemi në Armirin? Jo, ne kemi trajtuar... Që ka tonë kërë? Ne kemi trajtuar në kesën e zotëris. Pra...
Po mund të mendi kallëzim të terren të jetë edhe ti që i bën të jetë. Jemi në shërbim të qytetarëve. Nuk e di se çka do si. Absolutisht zotria këtë pretendonte, këtë kërkonte që të shikte dosjen. Fol. Dhe vazhdim. Avukati tjetër, kërkon ti avukati edhe jemi në diskutim përfundimtar. S'ka nevoj për ndërruar, kërkon avukat të mbrojsh, apo i kërë bërë vetë? Po, që kërkoj një avukat të të mbrojnë. Po, unë të acaktohë avukatit, ti nuk e do. Që avukatit do ti? Do të gjesh vetë. Një avukat tjetër, se të... Do të gjesh vetë avukatit, apo do të saktojnë ne prapë? Unë të acaktohë njërë, se të unë nuk kam mundësi. Unë të acaktohë njëherë. Ajo avokate që ju më caktuat dhe u rejtisar, më më përgjis bazë ligjeve dhe nuk më foli fare, nuk më dhe një numër telefon për të kotantuar për kërkesat dhe ankesat e mëma. Në kam të ndajtë ciklo më tove. Qëfar pretendon ti që ta digjoj vajze? Qëfar pretendon ti? Unë pretendoj që në bazë të ligje që kose kërkuar policia kërkuar me ka quar të dokumenta, që unë kam në regullë. Të dokumentat dhe i shurë ciklo më të nuk ka të shumë. Shurë ciklo më të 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 Më falni, po, ne kemi kërkuar që ta ndjekim të gjithë procesin. Po jo, nuk e, më falni, zoti gjyqtar, ne nuk kemi kërkuar këtë, kemi folur gjithashtu edhe me përfaqësuesit e zyrës së shtypit, kështu që pse nuk duhet lejohet kamera? Ju lutem na jepni një arsye. Ju lutem. Cili është avokati? Ma gjeni emrin dhe mund të fajë. Ndërruar gjyqtar, do të një avokat, më caktoni ju. Të caktova për një të gjithë përdi ose gjithë të dhe? Avokatja që një në caktua, ti nuk mund për një kërkesat dhe ankesat dhe të mija, nuk në marë që si ti notarizoj dhe të prej dokumenta në balë një. Qëfar të notarizoj? Nuk kam më është në bjullur që është. Nuk kam më dokumenta. Dokumentat janë të tukë. Dokumentat janë marë në vendgjarje, është marë motori, janë marë gjitha në vendgjarje. Dosje të nuk mund të marë dokumentat të. Ndërruar e gjyqtarë, mund kërkoja nga avokatja të njësha dhe me dosje. Po ti ke informuar kishët, ata ka karënë në viktime e dhe, nëse ti ka të mërash, ato të kërkoj falje, sa të njëftori me dosje? Ke për një gati ma që nëndi, se nge futin që në sokak një televizion. Zotë, ndërruar e gjyqtarë... Për 5 minuta e dobinë që ti e një ma shumës. Avokat, Valentina Todorës. Hajde pak zërën time për 2 minuta dhe të dinde se qa ka për një të të që ditë që edhe do të ushë. Mund të vita dhe të zotë rëmë. Armirit, mund shko një tja e një të këtë, se gjitha e turbojnë e Armirit. Absolutisht, nuk e të brëmë sepse a i është. Pa tjetë shumë në pisedoni. Shurjo, që më bërdi shurjo? Kjo ishte pak a shumë. Në fakt, o Armir, falë për ignorancë. Jo, pak a shumë ishte e gjitha. Po. Nuk të falë më fare. Bravo, kjo është ignorancë. Në sa pak diun, nuk ishte pse ta pyeste fare Arianën, sepse ajo ishte një seancë ku Ariana ishte, thjesht dëgjoj, mund të shkoj dhe unë aty dhe të mbaj shënim, për shembull vazhdoj për juridik, po djeg një seancë gjyqësore etj etj. Ka pasur merak se kur të vi Ariana këtu do të thosh. Po si të pyeti njëri moj, e prandaj e pyeti ai. Trajtimit pandevës kanë për gjykatës ti e kështu ti. Po. Edhe ai shkreti që kishte mësuar dhe fjalën i nderuar edhe atë jam nderosi fare. S'ka nevojë për nderuar. Nuk e la dhe prap vazhdoi ti thoshte i nderuar. Por na tha një gjë që në kushtet e një vendi tjetër, domethënë me demokraci, disi të konsoliduar, po ti thua që ky është mashtrues ose ky është hajdut ose kështu. Automatikisht e zëm. Po ty të kam. Ami mashtrues e pak ja. Ky është mashtrues. Ky është hajdut. Normalisht ti pushohesh. Hajde të. Jo pushohesh nga puna. S'dua, nuk të them. Nuk të marr më për shembull ty. Ti jo pushohesh, por ashtohesh nga gjykimi. Po jo, i çfarë nuk pajtohemi kështu ne. Jo, i që dorë, nuk... Ik mos miq solemnitetin e seancës. Atëherë. Pa. Mirë. Ne për 5 minuta do i kërkonim të falur. Nga 21 nëntorit, 27, sot kanë kaluar më shumë se 5 minuta. Ose çdo 5 minuta kalon nga 5 minutë.
Po ne të falur nuk po e ndjem të kërkojmë. Së pari herë se ky zotria nuk po e kuptojmë ku është mashtrues. 1. E dyta sikur na dalin ca gjëra ndonjë kështu. Domethënë çfarë kërkonte ky zotria? Kërkonte, ka një dy dokumenta. Një prej cilave është sekuestrimi i mjetit, i motorit në të motorit, dhe dyta, nxjerrja. Që thot, motor 49 kubik. Kështu është futur, kështu është sekuestruar. Ti thon, jo, është 50, thon, dhe duke qënë 50, ka nevojë për patent. Neve, do më thonë, basi shkuam, ne, basi na mori, me këtë ide që do i kërkonim të falur e këto, ne u bëm gati. O, Armir, e di se shmabit, e se po i bje shumë gjatë. Donde i Banderot shikon të dosjen, në athriti të këzyra. E se, së po më kujtoj shë fjalla dosje. Po e pam dosjen, kështu nuk pam që kishtë po, brënda. E pam dosjen kështu. Kështu, ja. Kështu. E shef? Ha? Dosja, i ka shatë. Sa më pëlqen kjo loja vedi, non vedi? Dhe tha, pse nuk erë do të mërë qikoni dosjen? Pa. Ne kemi trasvetuar gjatë kohës, që ja kërkuam dosje, kërkuam të atakojmë një herë, dhe na thanë, jo, në asim njërë, vetëm se anë gjysore. Okej, okay, këtu në thiri për dosje dhe ne u prefëm, ishim gjithë, ne, Ariana, pa? E cila më të qënë me sashtë, po në thret për të parë dosje. Kaj zemra më, si shalqin t'i vjake zemra. Ja, ta ndjekim, ta kujtojmë. Nga thëve të përgjërje të aspojnë nga rëgjë, ku kanë cjerë taksat zëdrinë që këtë mjetë disponon, këtë asë një jetë tjetër. Dhe këtë mjetë që disponon zëdrinë, Ma dhe që ti mendon që unë... Jo, unë po të mashtu të që ka ndonë. Ti mendon që unë gjykoj dhe dënoj njeri duke që në dyse nuk e bikim të rezitit që a fletik që unë 20 vjetë gjyshtarë. Mendon ti që unë mund të gaboj? Ti mendon që unë mund të gaboj për këtë qështje? A i ka ndruar motorin, zë. Ja u ka bërë këtë loj dhe ju nuk e kuptoni. Ke 120 këtë. Komplet motor ja pashtë atë. A i ka ndruar motor. Në aktin e mbretja ka shkruar 49 cë, nuk e ka shkruar 120. Pra ku ka bërë proces verbali, policia... Unë zonjë, ky... Unë nuk di... Nuk më intereson, unë kam në vendngjarje, zonjë, unë kam këtë, ky është blokuar vendngjarje. Po dhe ky nga vendngjarja, e ka shkruar këtë proces verbali. E di jonë, unë kam një ekspert, kam një përgurër, që ky është blokuar me 120 km/h. Dhe ai, ka marrë një motor tjetër, ka marrë letra tjera, Që të kuptoj dhe në kuaj bazen këti që ka marrë... Sëpse sëshe motor që është këj këto? Si, po i shkon ati motori këj loj cross country? Je gazetare, gjyqtare... Ndiqe dhe do të shikosh që s'ke gjithë. Ti e ke tarkturë angëve, si mund të dënoj unë? Këtu ka një akt ekspertimi, më i vajze, ku tonë për jo. Ka një akt ekspertimi. Se s'na vjen në diskusion këtë akt ekspertimi dhe ne dhe zotëri? Kush jeni ju që du vjetë akt në diskusion? E kërkon zotëria, a i është e bakëmuri. Zotëria... Po jeshtë njërë me ka firmosu me akt, i ka njërë gjithë, ka një firmë këtu. Të gjitha akt e dhe shërë dhe ka firmosu. Kur mbyllet e ti me vajze, ti si dike shumë gjëra, kur mbyllet dosja, Prokurori e thretë, thot, kjo është dosja. Një me aktet dosja, unë njërë, po, dhe firmën, dhe firmën. Nuk e ka dhe, nuk e ka dhe. Po ka firmën këtu, më? Ka firmën. Nuk e ka dhe, nuk e ka dhe, firmën së direkt, nuk e ka dhe. Nuk e di, atë nuk e di. E ka deklaruar. Prokurori i ka dhe, firmën së direkt, atë nuk e di. Ka që unë, sa për të e. Vetëm të ka fotografi, bazoj, apo dokumentat e tjera. Komplet, të shalë të eksperimet. A, unë t'ju lutë, ma më nëjë bimë dispozicion që të shojnë Po ju lutem, zotëri, ju lutem. Jo, Po ju lutem. Zot drejtor, pse po ni këtë? Ju di se sot ata me mua, zot drejtor. Atëre. Lul kuqet mbi mure. Ua, bravo. Gjithmonë mendova se ishte mos sanitoria. Zemër, dua të iluminoj pjesën tjetër që nuk e di. Ah, në rregull. Duke bërë autoironi, shpjegoj dhe popullit. Po nuk ka probleme, nuk ka probleme. Po kape pra një herë kur flas unë. Ç'të kap mirë se mali nëndës të kap më parë. Kape dhe mos e lësha. I mori letra zotëria ato që kishte, pra, aktin e sekuestrimit. Aktin e nxjerrjes motorit. I mori dhe këto tjera që kishe siguracione, këto dokumenta. Lejë qarkullimi, të gjitha që dëshmonin që ishte një motor, apo mjet 49 kubikës. Edhe qoj, sot ishte seanca e radhës, ishte ndruar avokatja, e të tjera, dhe ne takuam, para se ty në seancë, takuam të interesuarin. Pas kemi faktet e reja për këtë çështje. Mi pas ke lënë gjitha surprizë. Shqia, nuk ishte fësirë, nese, ta ndjekim. Mishte misionit alarm, do dhe misërish pra në gjukatës së rethit gjysor në Tiran, të këdhoma penale, ku sot kemi një seancë tjetër në ngarkimin tuaj, zoti Sinani. Në orën 9:15 minuta pritet që të një seanca, ndërsa ju mund në thoni gjatë saj kohe, morën vesh se u ndryshua avokatja. Keni kontaktuar avokatë?
Po, kam atë kontaktuar me zonën avokate Valentina Todorescu, i kam paraqitur dokumentat që e ciklomotorit që kam, kam marrë edhe një certifikat e kontrolit fizik, certifikata e kontrolit fizik të mjetit, lidhur me ciklomotorin, kam edhe dokumentat që kam pas notarizuar mjetin që kam pas bler, këtu, edhe sot fillojmë seancën gjyqësore, seancën e radhës me avokatën Zoja Valentina Todorescu. Më në fundi pandehuri, njohu avokatën e... Të re, e ti. E zë ndruan, të tijen. Njohu dhe trupin gjykus me faktet e ti. Me ato që pretendon të fusi në gjykat. Dhe dhe para prakishje, ishi në dosi. Armir, shpëtuam një njeri. Prit pa koma se kemi shpëtuar. E disa mirë ndije. Po prit, po prit, se s'ka fillu seanca, interesant. Po pres. A do fillojmë seancën? Po pres. A pra filloje? Po pres pra. A, okej, më falë, harrova. Publicitet. Kthehem sërish në fakt e kemi lënë në një çështje delikate dhe shumë të rëndësishme që personalisht e pëlqej shumë edhe që Armiri më ka ardhur me një dosje këtu, disa faqeshe, nuk është dy faqeshe. Ka marr vetëm gjysmën e dosjes. Ah. Nëse. Vajti ora është shumë pritur 9:30 minuta. Pa, 9:15. 15, sakt. Para se të hynim, domethënë një ditë para dje, ne shkuam dhe i kërkuam bëm një kërkesë. Të drejtën për të marr pjesë në gjyq. Me që kishim parë syt, thanë jo. Mirë. Atëherë hyri i pandehur në gjyq. Edhe ai deshi të bëj kërkesë, për i thamë jo, ti je i thirrur, s'ka, nuk ka. Mirë. Kuptohet, ne morëm masat tona, instaluam pajisjet tona, po nuk ishte e nevojshme. Edhe aq e nevojshme, ishte një gjyq për cilën lëpiu gishta të vet i pandehur kur doli. Jo, më tha, më duk tjetër njëri gjyqtari, sot, nese. Ndjekim refuzimin që na bëhet për të ndjekur një seancë që normalisht duhet ishte me dyert të hapura. Ta ndjekim. Mishte emisionit Alarme dhe emisioni ynë ka bërë një kërkes për qënë pjesmarës në seancën e ditës së sotme. Ja ku është edhe kërkesa zyrtare, në cilën ne i kërkojmë kësaj gjykatet në lejoj të jemi prezent në seancën e orës 9:15 minuta me gjyqtar zotin Bujar Kresniqi dhe avokate zonjën Valentina Todorescu. Do të shkojmë njëherë pranë në kryesekretarist të shohim nëse do të na lejohet të jemi prezant në seancën e sotme apo jo. Shkojmë. Përshëndetje. Puna mbar, si kaluat? Jam gazetaria e emisionit Alarm nga Ora News. Ju lutem ne kemi një kërkesë për qënë prezent sot në seancën orës 9:15 minuta. 9:15? Po. Kemi kontaktuar dje me së të nëse ton? Po, kemi kontaktuar. Më tha që duhet a dorëzosh të krye sekretarja këtë kërkesën dhe që gjyqtari ka shprehur mos pëlqimin e ti për qënë neve prezent. Është këshu apo jo? Po. Atërë si do veprojmë? Se me sa tim në gjyqet janë të hapura dhe ne nuk po, ndalohemi. Po, dhe kjo është ato monitorohen gjyqet. Do të thonë në çdo moment ju mund të kërkoni ndonjë kopje të CD-së së seancës, mund të kërkoni ndonjë kopje të procesit verbalit. Por është drejta juaj njëkohësisht që të paqes një kërkesë, nuk po e depozitoj, po e bëj dhe me dije, nuk e di pastaj si të vazhdoj qëndrimi. Ndërkohë unë po kontaktoj me. Ne thjesht do të jemi prezente, ne nuk do të flasim, nuk do të marrim pjesë fare absolutisht. Thjesht kjo është kërkesa. Takoj një ambient që do të sqarojmë. Okej, faleminderit. Faleminderit. Në seancë nuk mund të merë një pjesë. Për çfarë ka ndonë në seancë, mund të bëjë një medie. Mund të kërkoni një kopje të proces verbalit, ju thash. Po mirë, as pa kamere nuk mund të marrë një pjesë? Më thënë thjesht në blogë, si gazetarë, si qytetarë i thjesht, apo ku di unë? Kjo ishte shpreha e gjyqtarit, dhe më thënë... Mirë, gjyqtari vendos edhe për lirinë e medias duke na cënuar ne? Sepse kjo është një cënimi drejt për drejt. Flasim pas seancës, për çfarë mund të doni të merrni vesh? Jo, ne duam të jemi prezant, të shohim me syrin tonë dhe të dëgjojmë me veshët tanë. Kjo është e gjitha. Nuk lejohemi, ja? Mirë, faleminderit, po presim jashtë. Mirë, sa lërmë sa po kemi dalë nga gjykata e rrethit gjyqësor,
kemi paraqitur kërkesën tonë zyrtare dje pranë zyrës që merret me media të kësaj gjykate dhe sot pranë kryesekretares, e cila ka komunikuar me gjyqtarin dhe gjyqtari zoti Bujar Krasniqi nuk ka pranuar që mediat të jenë prezent në këtë seancë gjyqësore të orës 9:15 minuta. Zoti Stefan Sinani është në këtë moment e brenda dhe pritet që të nisë vetëm pas pak minutash seanca gjyqësore. Ne do të qëndrojmë në pritje, në momentin që zoti Sinani do të dalë, do ta intervistojmë edhe në lidhje me procesin e ditës së sotme. Nuk na lan. S'ka problem. Është normale e mora, kjo armi? Në fakt është normale, varet se çfarë quajmë norm. Ka qenë dikur edhe e sankcionuar në kushtetutë që seancat gjyqësore janë të hapura. Tani nuk e gjeta në kushtetutë këtë gjë. Dhe me që flitet që do bëhen ca ndryshime kushtetuese. E mira është se na thanë që edhe t'ju vëmë shiritin në dispozicion. Ne këtë e quajmë censur paraprake. Është e njëjta gjë si ndodhi te mesgjedhjet, ju bijem ne kasetat. Po ne për çfarë jemi? Ne normalisht jemi pikërisht për këtë gjë, për të qëndruar seancë, për të dëgjuar me veshët tona, aq më tepër që nuk bëhet fjalë në një seancë gjyqësore të tipit po themi sekrete shtetërore. Po, e vërtet. Ishte historia një njeriu që është përplasur me motor dhe ne donim të dinim pse nuk i merren prov ato që ka ky zotëri që disponon. E dyta, pse nuk ka kontakt avokatja për cilën e ndroi? Dhe së fundi, si do t'i shkoj fati kësa historie. Më do shta gjukat si ka evituar atë pjesën se filloj duke bërë muhabet pak me Arianën si... Shka për që muhabet e thua? E, më do shta kështë. Nuk e di, pra, ti pyeta është normale. Po. Tani, ke pjesa e moralit ne mund të shprejme, se ne institucion moral jemi si pushtet, që themi, shumë nuk është. Po, ligjore, po staj, se kjo është ndryshimi i shtetit të drejtës me shtetin ligjor. Shteti ligjor i merr ligjet që merr të drejtë lere dhe enverë me ligje i kam bërë. Luftën për shumë të lirë me ligj, me dekret, e nveri, me kushtetut. E drejta është tjetër gjë. Po, kemi kohë, kemi... E rëndësishme është në këtë... Kemi një përjetësi ta mësojmë. Në këtë seanca, a i është përfajsuar nga një avokate që e para, ja di emrin. Po. Dhe e dyta, po përpiqet të bëjë diçka dhe nuk është se nuk e një fare. Ke shumë të drejtë. Ndjekim avokate, kur doli nga seanca, ne i pritëm atje. Thamë, që bë, fjallë të mira, ta ndjekim. Zonja avokate, ne faktikisht kemi ndjekur rastin e zotit Stefan Sinani dhe jemi të interesuar të dim duke qenë se nuk jemi lejuar në seancën e sotme të jemi prezent. Çfarë ndodhi më konkretisht? Seancën e sotme ne kërkuam riçelje, riçelja u pranua. Do të filloj prap duke u marrë prap dëshmimtar të gjithë ata që kanë bërë hetimin, që kanë formuar dosjen dhe do të shikojmë. Ne paraqitëm provat tona dhe na u pranua nga trupi gjykues me rekam nga gjyqtari, por u kundërshtua nga prokuroria, sepse detyrimisht prokuroria mbron akuzën, kurse ne, do me thënë, mbrojmë palen që kemi për të mbrojtur. Kështu që sot është vetëm kaq. Ne kërkuam riçelje, riçelja u pranua, dokumentat u pranuan dhe jemi në fazën që do të thiren, do me thënë dëshmitarë, do të fillojnë nga probat, prapë për të bërë një balafaqim midis probave. Nëse do të kërkohet një ri verifikim, le të themi, ose një ri ekspertim, është i mundur që ky të ndodhë? Kërkohet... Në qoftë se do të lindi puna, do të thënë do të vi puna ndër aty sa këto dokumentat që kemi depozituar ne, për shembull do të dyshohet që nuk qëndrojnë, ose provat që kanë, do të thënë, paraqitur dhe janë në dosje nga akuza, nuk do të qëndrojnë, njëra nga këto detyrimisht që duhet të bjerë. Dhe për këtë do të vendosi, do me thënë, gjykata. Se çfarë do të bëhet, do të mbajnë provat tona, janë të sakta dhe të provuara të bazuara, apo janë provat e akuzës, sepse do të meren, do me thënë, provat që janë marë në vëndin e ngjarjes. Do të meren po ata dëshmimtar për të vërtetuar. Nëse kanë qënë këto prova, që kemi paraqitur ne, janë, është këj motor, apo nëse është ai motor që është paraqitur, do me thënë, në dosjen e akuzës. Zoti Sinani, ka të drejtë i shohë dokumentat e dosjes për mes jush? Ka të drejtë dhe ka bërë një kërkes për para disa ditësh, dhe ka kërkuar, do me thënë, fotokopimin e dosjes, na uvu në dispozicion, dhe ja ku e kemi në dorë. Më pëlqeu që të paktën nuk e kemi futur në ankth, as avokatën, as familjarët e saj.
po heq makinën që Armiri e ka shumë për zemër, sepse po bëhet gat. Era parë dhe e fundit, po nuk kam çaj për sot. Të kthej përgjigjen, nëse ju e shikoni, po hap letra si Tarokjo. Kam një pjesë. Tarokjo ato që shohin letrat, ë? U njohëm dhe ne si përfundim. U njohëm ne, por i edhim edhe i pandehuri. Atëre. Republika e Shqipërisë, prokurori rreth gjyqësor Tiranë. Mirë, shumë mirë. 10/10/2013. Gjykatës rreth gjyqësor Tiranë. Bashkëlidhur, thotë, ju dërgojmë për gjykim fashikullin e procedimit numër kaq që është në ngarkim të pandehurit Stefan Sinani për akuzën e veprës për kryer veprës penale të drejtimit të automjetit në mënyrë të parregull. Që pas ka kodi penal, 1.9, drejtim i automjetit në mënyrë të parregull, nuk e dim dhe hapëm kodin penal se na ndihmon edhe këtu, që parashikohet nga neni 291 i kodit penal. Mos më thuaj që e ke marr. Po normal, e ke në internet. Wow. Edhe thot, neni 291, drejtim i automjeteve në gjendje të dehur ose pa dëshmi. Këtu thot, drejtim i automjeteve në mënyrë të parregull. Tani, që kur hartohet akuza, se të futet njëri në burg, edhe për një presje, normalisht ta kthen gjykata. Duhet të jetë kujdesshëm. Dhe tjetra, tu fillon solemniteti, serioziteti i gjyqit, po ne nuk do i bëjmë gjyqit, po themi, është një nen i cili nuk ekziston kështu në kodin penal. Mirë, nuk ka problem, ja. Në përfundim të timit dhe në ka fillon të pandehurit, Stefan Sinani, i biri filanit, atere, drejtimi automjetit në mënyrë të parregull. Është dhe kjo tjetra. Ka rezultuar, thot, në datën KQA, qyteti studentit dhe këtu nuk përmëndet kubikët e motorit. Pra, 49 kubikëshi. Kalojmë. Po... Jemi të vendimi dhe konstatimi të anë. Konstatoj për delegim veprimeve hetimore. Unë, thot, Elfrida Bregova, prokuror në prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë, pasi studiova fashikullin, thot, numër KQA, konstatova, në datën ka që shkryer vepra, kjo vepër penali që e thamë, nuk po e ulodhim. I ka kubikët këtu? Ja, ka vetëm pa patent, do më thënë, kjo nene ka pa patent, ose i pirë. Duke marë parasysh, urdroj oficene për cizë gjysorë, ta qojnë në gjyqë shumë mirë. Shkojnë tani. Kjo është për cizë verbali? Informacion për referimin e vepërës penali për përgori. Oficeri policisë gjyqësor që ka bërë këqyrjen. Me gjithë të letra do bëjmë juridikse. Ka që aq, nuk ka problem. Ja ta shohim dosje se edhe mua mra si bomb. Ka parë gjitha parashkruan ngjarjen, por pa dhënë shumë detaje. Dhe mbrim tek momenti shumë pritur, kemi foto. Edhe disa foto. Ti ngrej unë këtë tjetër? Atë mbaj ti sepse normalisht duhet të jesh ti atje. Nga fotokopimi që kemi bërë, nëse nuk kishim sot edhe aq shumë bojë në printer, përdorën për gjëra të tjera, ka dalë dhe simi viza. Mirë, po historia është këtu. A, është këtu e më fotë. Një sekundë, se viju në aty, viju në aty. Së pari njërë skena aksidentit është prishur pak, është dëmtuar. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse e thamë, tak, tak, e kanë marë burë në ujë, kanë qënë spital. Kjo foto që më mori mua është më rëndësishme, se ka këtë kroskotin. Nuk duket mirë, ka një kroskot të gjëtot 120 km në orë. Ne kemi parë një motor këtu që e ka sjellë zotëria, motori themi ne, se nuk e di se si quhen në terma juridik, një motociklet, të vogël, 49 kubikshe. Po. Po, dhe kemi një akt ekspertimi mi që nderuar, akti numër 453, dhe këtu bëhen pyetjet e vendosen pikat mbi, në të cilat na thuhet mjeti Lifan me targat KQH, me fuqi 50 kubik. Pra, 50 kubik, vetëm për një kubik bëhet diferenca midis një mjeti i cili mund të drejtohet pa patent, ose leje drejtimi si quhet. Ose dëshmi aftësie. Ashtu. Sepse çfarë ka ndodhur? Mua këto proces verbalet më pëlqejnë se e tregojnë tamam armir. Absolutisht. Që ka marrë në vend ngjarje proces verbal, policia e tregon tamam që është 49 kubikësh. Vazhdon ekspertimi, edhe thot, nga ana drejtuesit të mjetit Lifan, me targa aq, ka qarkulluar në korsin e djath gjatë futjes në kryqëzim. Ka qarkulluar me mjet brënda kushteve teknike, sepse zotria sot në gjyqë paraqiti edhe siguracionet e tjera tjera, edhe kolaudimin. Pa. Ka ecur me shpejtësi normale, duke qëndruar me njëherë pas përplasjes.
Ashtu, si përfundim thot, nga ana drejtuese të mjetit Volkswagen, pra makinës, më çik se më duhet tash. Tani është. Nisë konse vi un me makinë. Po, nga ana ti zotris. Thot, konstatojmë shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor dhe pikërisht të nenit 152, gërma 1, më fal, pika 1. Etj. Etj. Cilat thuhet drejtuesit e mjeteve që kanë ndërmend të kryejnë një manovër për të futur në fluksin e qarkullimit, për të ndryshuar drejtimin ose korsin, për të kthyer sensin e lëvizjes, për të bërë lëvizje prapa, për të kthyer djathtas apo majtas, për të zënë një rrugë tjetër, dhe këtu e ka bërë me të zezë, ose për të futur në një vend që nuk është për kalim publik, etj. Duhet të sigurohen që të mos kryejnë manovër të rrezikshme. Etj. Thot nga ana drejtuesit mjetit Lifan, nuk konstatojmë shkelje të rregullave. Pra, fajin e ka patur ky zotria i makinës. Mirë, mirë po, vetëm për një kubik, që është diferenca në letra, në vend të këtij zotrisë që ka konstatuar ekspertiza që ka bërë shkelje, duan fajin t'i japin këtij zotrisë tjetër, i cili me letra të shtetit, pra me të gjitha akte dhe proces verbalet, e ka motorcikletën e ti, mjetin e ti, ashtu, ja ku kemi proces verbali marjes në pytet panderës, edhe kjo është shumë e rëndësishëm. Tiran, thot, unë Arben e Lezi, oficeri policisë gjysore në rejtë, mbaj këtë proces verbal me të dhënat për mbledhën nga shtetit Stefan Sinani, biri i filanit i filanit, i panderur i konfirmon se ju shpjeguan se ka të drejt mos flas e këshu me rath. Pyetje, akuzoni për veprën penale drejtimit të automjetit, në këto nene që lexuam, mos e zgjasim, përgjigje. Unë do të flas dhe do të mbrojmë vetë. Lidhur me akuzën e dëgjova, e kuptova, dhe nuk e pranoj pasi unë, kur e kam blerë këtë motor, e kam blerë me dokumentacion të rregullt. Dhe më pas, kam bërë veprime tek noteri, për kontratën e blerjes, dhe targat kanë qenë të bëra për 49 kubik të drejtoria rajonale e transportit, cila qonë gjithashtu. Po, kemi dhe këtë vendimin. Si kur i panderi është njohër me gjithë materialin e tim, por fakt nuk është njohër. A i thot që kam qërë i pa informuar e të dëshmon dhe arsimi ti. Atere, si përfundim, në bashkim të gjithë neneve, ne pyetëm dhe të interesuar që doli nga seanca sot, që këto një pjesë e këtyre letrave kanë qënë të këdosja ti, por u pranuan dhe këto shtes, dhe ja që farë në thot kur maron gjyqi. Ndjekit. Sapo ka përfunduar seansa gjyqësore në ngarkim të pandehurit zotit Stefan Sinani që un kam në krah. Zoti Stefan, ne nuk u lejuam edhe me blog dhe me silolaps pa kamera, sërish u refuzuan nga ana gjyqtarit. Na thoni si shkoi kjo seans? Kjo seans shkoi shumë mirë. Për çdo gjë në praninë e avokatës foli mirë dhe më ndaj mbrojtjes time. Do të kemi gjyq me datën 9 në orën 1:30. Më dha dhe dosjen që unë në kërkova i nderuar zoti gjyqtar. Kjo është dosja. Gjithçka që kishte brenda dosja, apo jo? Po. Të gjitha dokumentat që ne i kërkuam dhe ju zyrtarisht bashkë me ne, tashmë ju vunë në dispozicion. Po, po. Tani punë e madhe që të shoh dosjen dhe të konsultoj me avokaten për këto që nuk janë të mia. Për sa di unë pjesën, sepse diçka më është mohuar këtu. Shofim pak pjesën e fotografive, ato që shërbejnë si provat paktën këtu. Ky është mjeti? Që jam aksidentuar, që më kanë aksidentuar. E qartë. Shofim pak edhe pjesën tjetër. Vazhdojmë. Ja ku është dhe fotoja e kroskotit tuaj? Kjo, nuk është e imi këj kroskot. Që është e mundur? Në asim e as kaq kilometra se ka asu imi sër, se unë gjatë dimnit e lojnë mbyllë, unë se nga asu dimnit. Si keni arritur kaq kilometra juve? Absolutisht. Këtu e kanë zirë, nuk e di se qarë vëprimesh ka bo këtus. Pjesën e aksidenti që më ka goditur makina nuk e ka fare, eksperti. Vetëm se ka pru ca gjëra, unë prandaj kam refuzuar këta gjëra, sepse as kroskoti nuk është imi, edhe pjesët tjera që ka marrë vetëm targat dhe s'ka bërë, nuk e di sepse ka bërë këtë gjë, nuk e di. Nuk e di, unë nuk njoh mjetin tim.
Si ishte sjellja e gjyqtarit sot, e trupit gjykues? Shumë, për sot ishte e shkëlqyer. E gjyqtarit sot, basi u përqitën provat materiale nga avokatja ime, për çdo gjë që qortoi ato, e shkëlqyer. Falenderoj shumë televizionin Ora News, edhe ju personalisht të gjithëve si emision, se mos ishit ju nuk do të ishte zbardhur drejta ime. Themi që do dalë vërteta. Dhe ne do t'i bijem sirenës kur të dalë e vërteta, por sot kemi një sebeb, sepse pas këshim patur të drejt, pavarësisht nga gjithë ndërhyrjet e presionet, pas këshim patur të drejt, do të thotë që ja vlente dhe duhej që çështja të fillonte nga e para, me qëllim që ato që janë fakte, janë fakte. Nëse është mashtrues, nëse ka falsifikuar motorin e tjera, le të ngreni pati tjetër dhe ne jemi me drejtësi në këtë rast. Por rastin konkret, ato prova duheshin pranuar dhe për këtë arsye ne jemi shumë të lumtur që kishim të drejtë. Dhe Diana ka knajsin e madhe që... Ti bie sirenës! Ka i se hargjëm energji elektrike. E në fakt me këtë po i futëm juridiku të armi, e se? Po, një dosit të japon. Të dashëm ishtë do të lidhemi me një herë tek studio e Tonight Ilvatare. Më përqen tema për sot se flasin për femra, si feministe që jam do të ndjek me shumë vëmëndje, Ilva. Në fakt mirë do bëjnë të ndjekin edhe burra, se nuk do flasim vetëm për gra, do flasim me gra, me burra, do flasim për barazin gjinor, do flasim për shanse, do të kemë një lidhje që kam realizuar për me Skype-it me drejtuesen e Facebook-ut Sheryl Sandberg, ajo është gruaja më në zë për momentin, ka shkruar një libër, ku i bën thirrje grave të ecin përpara, të bëjnë përpara, kërkojnë të drejtat e tyre. Si tu armir, ta bëjnë dhe në Shqipëri këta, apo? Po pse po thash unë jo, që të bëjnë? Jo, e me timin të ashti, jo, kam një arsye, dhe unë... Po, unë jam feminisme... Do kem dhe unë një arsye me një libër, për shumë. E do të marë, mirë nuk më lë. Komplimente për lukun, Ilva, edhe suksese. Falemderit, falemderit, suksese dhe juve. Të dashëm ish, kemi përritur në fund të emisionit Alarm, ritransmetimin e kësaj fundate në Channel One, në orën 25 minuta, ne do të qemi sërish nesër, në orën 21. Kalofshi mirë.